Mirë dita. Këto dit, mediat e mëdha në shtetet bashkuara dhe kurdo në bot, janë hapur përsëri me super skandalin e ish shefit të kundër zbulimit të FBI-t për New Yorkun, McGonigal, i cili siç dihej, ndiqej penalisht për dy dosje. Në New York a i ndiqej për dosjen ruse dhe në Washington për dosjen shqiptare. Dy ditë më parë, Charles McGonigal pranoi fajsinë e tij se ka shkelur betimin, është korruptuar dhe ka tradhtuar FBI-n mbasi ai duke shfrytzuar detyrën e besuar mbi kqyrjen e oligarkut rus, ndën sanksione Oleg Deripaska të lidhur direkt me Putinin me qëllim forcimin e sanksioneve kundër tij ka bërë të kundërtën. Ai në një akt kriminal të shëmtuar është korruptuar me para nga Deripaska, është angazhuar kundrejt shumave të majme të punoj për heqjen e sanksioneve ndaj Deripaskës dhe për hetimin me qëllim vendosjen e këtyre sanksioneve ndaj rivalit të tij, një biznesmen rus. Por në dosjen e New Yorkut McGonigal, McGonigal ka pranuar fajsin edhe për abuzimin për akuzën për larje parash dhe gjykatësi i New Yorkut ka shpallur se në dhjetor të këti viti do të njoftoj vendimin se për këto, dhe se për këto dy akuza shkon nga 5 deri në 20 vite. Mediat njoftojnë gjithashtu se avokati McGonigal po punon me prokurorin federal të Washingtonit për pranimin e fajsis nga klienti i tij edhe për dosjen shqiptare dhe përfundimin me një marrëveshje. Veprimtaria e tij korruptive, veprimtarinë e tij korruptive kriminale McGonigal përveç New Yorkut e ka zhvilluar dhe në Shqipëri në bashkëpunim të ngushtë me kreun e ekzekutivit të vendit Edi Rama, këshilltarin privat të Edi Ramës Dorian Duçka dhe ish oficerin e sigurimit të shtetit Agron Neza, ish ministrin e energjetikës të asaj kohe Dorian Gjiknuri dhe personat të tjerë. Veprimtaria kriminale antiligjore antikushtetuese McGonigal, Dorian Duçkës, Agron Nezës e të tjerë në Shqipëri është 5 vjeçare dhe është zhvilluar në këto drejtime themelore. Drejtimi i parë në skemën e Deripaskës, por me pasoja dramatike për një kombë, antar të Aleancës Atlantikut të Veriut, është angazhimi i tyre i tij kundrejt pagesës me gjatë kohës që ishte në detyrë nga Edi Rama në bashkëpunim të ngushtë po me Ramën, Dorian Duçkën, Agim Nezën për shkatrimin e opozitës shqiptare de facto për një puç antikushtetues ndaj opozitës shqiptare dhe presidentit të Republikës si kundërshtar i Edi Ramës. 2. Vendosja e gjobave shumë milionshe ndaj biznesmenve shqiptar që ishin ndër sanksione duke i mashtruar ata ose duke i mashtruar ata se jeni në listë për sanksione dhe ne mund t'ju heqim nga lista kundrejt pagesave të shumë e shumë milionave.
3. Ndërhyrje koruptive për heqje licence nafte nga Edira tek Edi Rama për kompaninë ruse, për një kompani ruse dhe dhënien e kësaj licence po një kompanie tjetër ruse të kontroluar me sa duket si shtuhet nga Oleg Deripaska. Unë jam sot këtu para s'gjithash për të denancuar me forcën më të madhe para opinionit publik shqiptar dhe ndërkombëtar indiferencën kriminale, antiligjore dhe antikushtetuese të skapit të partisë dhe drejtësisë shqiptare ndaj aferës McGonigal në Shqipëri. Shqipëria do të skuqet nga turpi. Vetëm pak ditë më vonë, kur McGonigal të shpall veten para gjykatës fajtor për krimet që ka kryer në Shqipëri. Nuk mund të ketë drejtësi në botë përveç asaj që funksionon në kontrolin e plot politik të qeverisë, që nuk hap hetimin dhe nuk vendos ndjekjen penale ndaj McGonigal dhe bashkëpunëtorëve të tij Edi Rama, Dorian Duçka, Agroneza, që rekrutuan me korrupsion McGonigal për hetime private, që i dërguan të dhëna dhe dëshmitar në rrugë private me këshilltarin privat të Edi Ramës Dorian Duçka në zyrën e tij në New York dhe që e paguan me ish oficerin e sigurimit të shtetit Agroneza për hetimin e lobistit Partisë Demokratike Nik Muzin dhe si çdel nga burime të besueshme për përgatitjen me manipulim dhe falsifikim të dosjes për shpallje non grata të Sali Berishës. Një heshtje e tillë armiqësore ndaj ligjit, kushtetutës dhe opozitës së vendit dhe rendit demokratik mund ta mbajnë vetëm prokuror dhe hetues sklever të mirë të krimeve të tyre ose militant fanatik të Edi Ramës, hjekësit kryesor të këtyre akteve. Nuk ka drejtësi në botë që nuk funksionon nën kontrollin e plot të politikës që pranon të heqë ndaj angazhimit nga Edi Rama të McGonigal, Dorian Duçkës, Agronezës në hetimin për të provuar si të vërteta akuza falso të Tom Doshit për të nxjerrë vrasës apo porositës të vrasjes së Tom Doshit, presidenti Republikës, vetëm e vetëm sepse ai nuk i bindej diktatit të Edi Ramës. Një heshtje të tillë mund ta mbajnë vetëm ata që janë sklever të krimeve të tyre ose fanatik të verbër që nuk kanë kushtetut, ligj, as dhatë dhe, por zbatojnë verbrisht urdhrat e Edi Ramës. Nuk ka drejtësi në botë që nuk funksionon nën kontrollin e plot të politikës apo krimit, që mund të refuzoj të hap dosje dhe të ndjek penalisht Edi Ramën, McGonigalin, Dorian Duçkën, Agronezën, Damian Gjiknurin, të cilët në një akt të vërtetuar korruptiv i hoqen licencën e dhënë për puthje me ligjet një kompanie ruse për t'ja dhënë atë një kompanie tjetër ruse duke gjobitur me aktin e tyre antiligjor qindra milion euro në arbitrazh shtetin shqiptar. Së fundi, nuk ka drejtësi në botë që nuk është në kontrollin e plot të kryeministrit si një deg ekzekutive që mund të refuzoj të hap dosje dhe të hetoj e ndjek penalisht McGonigalin, Dorian Duçkën, Agronezën, të cilët si kriminal gjobdhënës terrorizuan me kërcënime për shpallje non grata
dhe me premtime se do të hiqnin nga lista një numër të konsiderueshëm biznesmenësh shqiptar, prej të cilëve ka dhe nga ata që paten guximin të denoncoj publikisht. Refuzimi i heqjes i hap, falë, refuzimi i hapjes së dosjes dhe nisjes hetimit për ndjekje penale për këta kriminal Gjovens është akuza më e rëndë për të gjithë ata që mbyllin syt para këtij krimi të shëmtuar dhe bëjnë këtë vetëm e vetëm si sklever të krimeve të tyre, si fanatik të verbër të zhveshur nga çdo moral dhe si të tillë zbatojnë urdhrat e Edi Ramës. Duke dënuar me forcën më të madhe këto qëndrime antiligjore, antikushtetuese të organeve të drejtësisë shqiptare, Partia Demokratike garanton qytetarët e këtij vendi dhe opinionin publik shqiptar dhe ndërkombëtar se ajo do të bëjë gjithçka për zbardhjen e plotë të krimeve monstruoze të Edi Ramës, McGonigalit, Dorian Duçkës, Agronezës, Damian Gjiknurit dhe të gjitha atyre që për një arsye apo një tjetër janë implikuar në këto krime të shëmtuara. Faleminderit.